vërtet është turp edhe të tillë s'kem se ta shohim ndryshe. Edhe është e frikshme qysh një drejtor shkolle apo dhe kujdestar klase guxon me e prek proceseve verbale në nota për facilitare, nota të nxënësit. Ky është krim, ky është falsifikim me dokument zyrtar, edhe do të ndiqet si i tillë. Unë pse është shumë sinqerisht po pyes kryetar, çka do të mendohet tjetër në arsim manishe për me shkarku atë drejtorin, atë tjetrin atje me marr masa. Nuk a duhet të ndonjë sa tjetër çka, ky është për mua është ulmi, nuk e di çfarë skandale tjetër mund me u prodhu për na me reagu dhe me marr masa. Jo që në shutë seancën e jashtëzakonshme për arsim, që shpetë Rahimi thash e diskutojmë mbledhjen tjetër. Edhe këta kemi thonë që në mbledhjen e rregullt ka diskutim për pikën e arsimit, po mandej nuk ka drejtori heq në sallë, edhe u dash me e shu sallën. Në mbledhjen e jashtëzakonshme pa të shumë që nuk ka material. Nuk kemi diskutuar s'ka mund na thonë. Çfarë materiali po pret t'jap ti jo në skastrati. A po kemi më shumë material që ka ndodhur, shkon në vendin fitore. Material tjetër që ka përdorur përveç rastit të abuzimit seksual ku përmend në raportin e policisë, çfarë është dashur me kon material. Edhe po ju drejtojmë këtë asamblezë të tjerë që kanë shu sallën aty. Po ju pyes, cili është materiali që ju duhet me pas në seancë për me zhvilluar në seancë të jashtëzakonshme ose të rregullt për arsim. Kallëzoni t'ja usillim, shkojmë i marrim në shkollë, në polici, ku do tjetër, shkojmë edhe në ginekologjia atje që kam, në zonë sa më herët të tash, po shkojmë, këtë raporte i vim këto, i diskutojmë. Veç tregoni ju, thoni çet material sjellën, na shkojmë këtë institucione, e mbledhim materialin edhe ja bim këtu. Nuk e di çysh moni kaq lehtë me thonë peshtym për sa tjetër, këtë e kalojmë. Nuk kam lekë shumë këtë se rajmë sikur kanë me shkruaj këtë. Ne si grup parlamentar i lëvizjes vendose e mbështesim edhe të këqijat në arsim në Manishe kanë fillu prej kursit vitit të kaluar me përzgjedhjen e stafit edhe të drejtorëve. Drejtori i fjalës është në jashtëzakonshëm, vazhdon ta mbajë pozicionin jashtëzakonshëm ka thënë është ushtrues detyre i drejtorit të shkollës, na e dimë se ushtruesi i detyrës mund të qenë 6 muaj maksimalisht, jo më tepër. Ai vazhdon me mbajtë atë detyrë. Kryetar, të lutem, si qytetar po them, si asamblezë, merr masa, shkarkoj këta njerëz se e kanë çoroditur arsimin Manishe. Gjimnazi Hamdi Berisha, që po thot Abresha, tashmë është gjimnaz i skandaleve. Qendra kompetencës po ashtu. Ju lutem, merrni masa, mos të eskalohet situata kështu. Edhe pak ditë do më nëse prindërit kanë marrë situatën dorë edhe me vepru. Largoni këta njerëz pa kualifikuar, pa përgjegjshëm moralisht, pa përgjegjshëm profesionalisht, edhe që abuzojnë me nxënësin, me ditarët e klasëve, edhe më kërkoj prej drejtorisë arsimit, me shku me marrë proces verbalin nota, me na sjell edhe neve këtu, me po falsifikimin që ka bën ai falsifikator dhe kush do të qoftë tjetër. Po të los drejtori i arsimit bëjnë këtë gjë. Edhe të lutem, i shkon mirë edhe ti, kam respekt për ty si profesor që të kom pas, në cilësinë e profesorit të respektoj, jo ato të drejtorit të arsimit. Shkro kapititorin, këthej në zonë që ta të ku je konë, se unë e di që aty shërben, se të kom pas profesor vetë, e di sa në jetë, që do nuk je për këtë zjanë, jetë të shkatru arsimin, ka ka politika që shto, ti diskutimin për arsim e kënë zirë prej asamblejës, prej drejtorisë, në kafe, mandi jo, atë Manishe jo, për në Prishtinë këtë atje. Kjo është skandaloze që ka ndodhë falsifikim i notave, është skandaloze që ka ndodhë ma herët abuzim në shkollë, është skandaloze e mërimi kënë drejtërve. Lutem, unë po du me besu haletit ti, si një ish profesor që dënë nesër mas nesër dikush me të respektu në rrugë dhe me të folë, si profesor. Tërheqë për pozicionin, shko kapitorin dhe kryi punën ndershëm atje ku të ka hije. Kryetar, merë masa, lutem, mos në lejo që na me vepru. Unë e mbështes, ne si grupë parlamentarë mbështesim kërkesin e PTK-s për e fut në rend të ditës kërkes të diskutimin për arsim. Kemi shumë të shka me shpalos edhe mbështesim si të tillë. Raportin që po thot Rahimi me shty planifikimin e komitetet pro komunitetet, nuk e di planifikimi i 2015-ës, në 2016 do të më votua, asë raport do të me shty, jemi në qysë vitit, jemi në muajin e 6, këta sjellën në raport planifikimin të komitetet pro komunitetet. Çfarë planifikimi është? Çka keni punë këta 6 muaj? A do më votu planifikimin që keni punë më herët? Ju lutem kryeni punën me kohë. Ai raport do të më sjell me në janar. Faleminderit. Po, dhe mos me